bashkëkohorja dhe e përjetshmja. Të dashur miq, ja ku jemi sërish në emisionin Bashkëkohorja dhe e përjetshmja, këtu në valët e radios Ngjallja. Në emisionin e kaluar, për t'ju kujtuar, kemi folur për temën e jetës së të krishterëve. Kemi parë në mënyrë më të zgjeruar në këtë emision të fundit se cilat janë ato karakteristika të etikës, të sjelljes, të kulturës së krishterë, dhe sot do të flasim pikërisht për një nga këto, si thuash, cilësi të jetës së krishterë, për këndvështrimin që ka e gjithë kisha, për martesën. Martesa është një nga misteret e kishës sonë, dhe është një temë e veçantë, si çdo përpiqemi të flasim paksa edhe në këtë emision. Do të përpiqemi me hirën e Zotit që të japim një sqarim sa më plotësues të kësaj teme, dhe gjithashtu do doja që të ndaleshim, ndoshta në tre emisione, njërin pas tjetrit, duke filluar sot me temën e martesës para rënjes, për të vazhduar në emisionet e tjera me njeriun që në zënjën e tij dhe me shpëtimin brenda martesës. Prandaj pa humbur kohë le të flasim në këtë emision për martesën para dhe pas rënjes, pra flasim rënjes në mëkat të dy njerëzve të parë. Kur bëhet fjalë për martesën, duhet që tema të studiohet në tre anë bazë. E para. E para është martesa para rënjes së Adamit e të Evës. E dyta është martesa më njëherë pas shkeljes së porosisë së tyre. Dhe e treta do të flasim për martesën brenda dhjatës së vjetër. Ktu natyrisht do të mundohemi të shohim martesën para dhe pas shkeljes, të studiojmë në lidhje të ngushtë me shpëtimin tek martesa brenda kishës. Dhe për të lehtësuar zhvillimin e temës, duhet të shohim pjesët e caktuara në dhjatën e vjetër me bazë shpjegimin e Shenjuan Gojartit. Ky shenjtor konsiderohet një nga etrit e mëdhenj të kishës sonë, dhe referimi tek etrit e shenjt që shprehin përvojën dhe jetën e kishës është mjaft i domosdoshëm për zgjidhjen e problemeve të ndryshme që dalin. Është i njohur për shembull tregimi i Gjenezës ose Zanafillës për krijimin e Evës. Atje më pak fjalë flitet për krijimin e gruas, qëllimin dhe mënyrën e krijimit të saj. Gjithashtu na jepen edhe disa elemente të tjerë të domosdoshëm për shpjegimin e gjendjes para dhe pas rënjes. Dhe, siç e dim, qëllimi i krijimit të gruas, të Evës, ishte që të ndihmonte Adamin. Por, siç thotë edhe Gjeneza kapitulli 2 vargu 20, për Adamin nuk gjendej një ndihmës që i përgjante. Pra, ndërsa ekzistonin shumë kafshë të tjera të cilët mund të ndihmonin Adamin, ndërkohë që ai kishte nevojë për ndihmës. Gruaja që krijoi Perëndia duhet ishte e të njëjtës përmbajtje. Ndihma të cilën gruaja duhet t'i jepte burrit nuk gjendej thjesht në anën trupore, sepse atë e kishte me krijimin e saj dhe ekzistencën e kafshëve, por kryesisht tek mundësia e komunikimit dhe e bisedës, e cila do të krijonte një ngushëllim të madh. Në këtë pikë duket edhe qëllimi i krijimit të Evës. Dhe vërejtja e parë është se gruaja përbëhet nga njëta substancë, për së cilës përbëhet pra edhe burri, dhe se ekzistenca e saj nuk vërtetohet vetëm me praninë e saj, por në mundësinë e komunikimit me burrin dhe me ofrimin e ngushëllimit. Gruaja që u krijua nga brinja Adamit, si çdo të shohim në vazhdim sipas urtësisë së Perëndisë, dhe u bë e përkryer si Adami. Kështu, këtu duket barazia e gruas me burrin. Shenjuan Gojarti komenton se barazia e Evës me Adamin duket dhe nga mënyra se si ajo u krijua. Mënyra e krijimit të saj është e njëjtë me mënyrën e krijimit të Adamit. Nuk ishte ndryshim natyre, ndryshim që ndron në gjinin e jo në natyrën njerëzore. Prandaj, le të shohim mënyrën e krijimit të gruas. Shkrimi i shenjt, libri i Gjenezës, e përshkruan kështu. Prandaj, Zoti Perëndi i lëshoi njeriu një gjumë të rëndë.
pasi e zuri gjumi, janë zorë një brinjë dhe vendin e saj e mbushi me mishë. Zoti Perëndi e përftoi gruan prej brinjës që ai ja kishte nxjerrë njeriut dhe e solli tek njeriu. Shën Janguarti, duke komentuar mënyrën e krijimit, thotë se zbulon faktin që gruaja nuk është më poshtë se burri. Perëndia i urtë dhe krijues gjithësisë, ai që krijon gjithçka, duke patur ndërmend të krijojë gruan nga brinja e Adamit, e vuri në ekstaz. Gjë që nuk ishte vetëm ekstaz, as gjumë i zakonshëm, në mënyrë që të mos ndjente dhimbje në shkëputin e brinjës dhe të mos ta pranonte me neveritja të pas krijimit. E ashtu quajtura ekstaz ishte një narkoz. Pastaj Perëndia plotësoi vendin e mangët, ia nxori një brinjë dhe vendin e saj thotë e mbushi me mish. Në këtë mënyrë pra duket një ridashja e Perëndis, i cili ndërhyn me takt pa krijuar dhimbje dhe vuajtje. Jo njëkohësisht edhe natyrën me të cilën duhet të bëhet çdo ndërhyrje, madje edhe shpirtërore, dhe paraqet barazin midis gjinive. Gruaja s'është më ulët se burri, as burri s'është më ulët se gruaja, përderisa zonçoi brinjën që mori nga Adami për krijimin e gruas. Shën Yang Gujarti, duke ju referuar fjalëve të apostull Pavlit, që e citoj, gjithsesi më Zotin, as burri nuk është pa gruan, as gruaja pa burrin. Sepse sikundër gruaja vjen nga burri, ashtu dhe burri lind nëpërmjet gruas, dhe çdo gjë vjen nga Perëndia. Pra, në këtë pikë mbështetet barazia më Krishtin e dy gjinive, derisa burri nuk qëndron më lart për shkak të krijimit të tij në fillim, sepse ai ekzistonte si material për krijimin e gruas. Ekziston barazia dhe nuk justifikohet asnjë dëshirë egoiste për shkak të krijimit në fillim. Adami, në çast, pas krijimit të gruas dhe të shfaqjes së saj, mbushet nga Shpirti i Shenjtë dhe bëhet profet. Pamse Eva u krijua gjatë kohës ekstazës së Adamit, por ai sapo e takoi tha fjalët. E citoj librin e Gjenezës. Atëherë njeriu, pra Adami, klithi: "Kjo tani është ashti i eshtrave të mi, dhe mish nga mishi im. Le të quhet grua, sepse kjo u mor nga njeriu." Për këtë arsye njeriu do ta lërë të atin dhe të ëmën e vet, e do të jetojë bashkë me gruan e vet, e do të bëhen një trup i vetëm. Pra, hiri profetik duket jo vetëm në njohjen e mënyrës së krijimit, por edhe në bashkimin e dy gjinive, nga e cila do të vijë gjinia njerëzore. Adami njohu të ardhmen atë çast, atë të pasrënjes, sepse, siç do të shohim dhe më vonë, të dashur dëgjues, bashkimi burr-grua nuk u bë para rënjes, por pasrënjes. Fjalët shtohuni dhe shumohuni, e mbushni dheun, që i gjejmë në Gjenes, janë porosi e Perëndis që u realizua pas shkerjes së bashkëshortëve të parë, pra pas rënjes së tyre në mëkat. Kjo pikpamje e vërtetohet në shkrimin e shenjtë dhe mësimet e etërve të shenjtë, veçanërisht të Shën Yang Gujartit. Adami u bë i denjë për hire parashikuese para rënjes. Dhe kështu Adami dhe Eva, para rënjes, jetonin si të thuash një jetë angjëllore. Shkrimi i shenjtë thot në mënyrë karakteristike, të dy ishin të zhveshur, njeriu dhe gruaja, e nuk ndjenin fare turp. E kemi këtë te kapitulli 2 i Gjenezës. Po, përse ndodhte kështu? Kjo ndodhte sepse ata ishin të veshur me hirin hyjnor, sepse akoma nuk ishte ardhur mëkati. Pra kishin hirin e Perëndis dhe jetonin një jetë angjëllore. Mund të themi se jeta e të parë krijuarve, dy njerëzve të parë, ishte e lumtur. Ishin superior nga gjithë krijesat trupore që banonin në tokë, si ëngjëjt në qiell, dhe nuk ishin nevojë as për shtëpi dhe as për veshje. Dhe jeta e tyre ishte pa dhimbje dhe, siç tham, ishte angjëllore. Madje nuk kuptonin se ishin të zhveshur.
nuk ishin më poshtë se ëngjëjt. Demoni tretë nga Zilia, duke parë njeriu, që ishte ëngjël tokësor mbi tokë. Kështu, të para krijuarit jetonin jetën qëllore në këtë parajsë tokësore dhe ishin si ëngjëjt. Nuk ekzistonte akoma kontakti, i cili u bë pas shkeljes. Do me thënë mënyra me të cilën zihet dhe bëhet njeriu, fillon pas shkeljes dhe mosbindjes. Sigurisht që ekzistonte ndryshimi i gjinive, sepse Perëndia e parashikoi rënjen e sirjedhime përgatiti organizmin njerëzor për mënyrën e zënjes dhe të shtatzanisë. Por kurdoherë është fakt se nuk bëhet fjalë për kontakt para shkeljes. Pas daljes nga parajsa, thot shkrimi shenjt, Adami i njohu Evën, gruan e vet. Ajo mbeti shtatzën dhe lindi Kainin dhe tha: "Prej Zotit e fitova një njeri." Dhe shënjë angujarti i hyshëm i shpjegon këto ngjarje duke shkruar: "Të parakrijuarit nuk digjeshin nga dëshira, nuk rreshtoheshin nga pasione, nuk nënshtroheshin në nevoja të ndryshme, por u krijuan që të mos prisheshin dhe të mos vdisnin." Në një tjetër bisedë, shënjë angujarti insiston në këtë pikë, sepse e konsideronte në fakt të rëndësishme se pas rënjes nga parajsa prej mosbindjes, atëherë fillon kontakti. Para rënjes jetonin në mënyrë angjëllore, siç tham, dhe nuk bëhej fjalë për kontakt. Kështu në fillim, çifti i parë krijuar mori hirin e virgjërisë, por pas bindjes dhe plogështisë erdhi mëkati dhe më pas u bën të padenjë për këtë, sepse kuptuan zhveshjen e tyre. Shkrimi i shenjtë thot: "Atëherë u hapën sy të dyve, kur pan se ishin lakuriq. Gërshetuan gjethe fiq dhe bën mbështjellës për vete." Lajmëron Gjeneza, kapitulli 3, vargu 7. Rënja në mëkat e dy njerëzve të parë, pra Adamit dhe Evës, siç njoftojmë edhe nga libri i zbulesës, u hoqi atyre veshjen e lavdisë që vishnin më parë. Pra pan lakurisinë e tyre dhe ndjen turp. Kur e pan? Nuk nënkupton kjo kur pan syt si organ, por si ndjenjë. Njëridashja e Perëndisë duket edhe në atë që ai bëri veshje lëkurë. Zoti Perëndi ja bëri njeriu dhe gruas së tij petkat prej lëkure dhe i veshi, na thot Zanafilla. Të tjerë etër të shenjtë bëjnë fjalë për veshjen e lëkurës dhe këtu nënkuptojnë prishjen dhe vdekjen, si dhe mënyrën me të cilën lindin njerëzit që sot përmblidhet në veshjet e lëkurta. Përsëri, nga shpjegimi i shënjë angujartit tek Zanafilla dhe veçanërisht tek tema e martesës, para dhe pas rënjes, mund të shohim: së pari, se virgjëria është një gjendje para rënjes, ndërsa martesa, do me thënë mënyra me të cilën zihet, zhvillohet dhe lindet njeriu, është pas rënjes, është rezultati rënjes. Gjithatë Perëndia i foli, i bekoi, prandaj edhe në kish shenjtërohet. Shenjtërohet pra çifti, burr dhe grua. Jashtë të shenjtërimit, martesa mbetet një element i rënjes. Gjithashtu, virgjëria nuk është një gjendje e jashtë natyrshme, por e mbi natyrshme, dhe me hirin e Perëndis bëhet gjendje e natyrshme. Është lavdia e parë që shijuan të para krijuarit në parajsë. Natyrisht, virgjëria nuk mund të realizohet vetëm me vullnetin dhe dëshirën njerëzore, por është bashkë veprimi Perëndis dhe njeriut. Virgjëria është një gjendje angjëllore, kur ushtrohet, jo vetëm truporisht, por edhe shpirtërisht.
dhe virgjëria shpirtërore, që është pjedestal i virgjërisë trupore, është pendimi dhe frymëzimi, që njeriu të jetoj si pas vullnetit të Perëndisë. Kështu që nga gjendja e pastër shpirtërore, virgjëria nuk është në kundërshtim me martesën, përderisa edhe të pamartuarit, nëse errojnë me frymëzim, mund të shijojnë gjendjet të kësaj jete virgjërore. Të pamartuarit me përpjekjen dhe ushtrimin duhet të synojnë që t'i afrojnë jetës së parë të parakrijuarve. Kjo nxit në fakt për mënyrë asketike të jetës, dhe madje në këtë drejtim udhëzon si ata që nuk kanë, thekson apostull Pavli. Në martesën e krishterë, duhet të bëhet mënyrë jetese, në një farë mënyre, dhe jeta e parë e të parakrijuarve, dhe jeta e fundit e të drejtëve. Së dyti, gratë nuk janë qenë më të ulta se burrat, kanë të njëjtin ndërtim, kanë të njëjtin kujdes të Perëndisë. Barazia burr-grua, që bëhet më krisht, është e domosdoshme për bashkëtesën e tyre. Së treti, që do të shtojmë, tek të gjithë këto duhet të shohim miridashjen e Perëndisë kundrejt gjinisë njerëzore. Shën Johan Gojarti numëron bamirësitë e Perëndisë. Para krijimit të njeriu, Perëndia krijoi gjithë botën materiale, që njeriu ta shijonte, e vendosi në parajsë njeriu dhe e bëri Zot mbi gjithë kafshët. Prandaj krijoi grua në vazhdim, e pajisi me virtytin e parashikimit dhe i dha të mirën më të madhe. Pasi e çliroi nga përkujdesit e trupit, e veshmbathjes dhe i krijoi të gjitha premisat që të jetonte si ëngjëll mbi dhe. Ai që i mendon të gjitha këto bamirësitë Perëndisë, do të përpiqet që të mos duket i padenjë ndaj një perëndie të tillë dhe do të përpiqet të zbuloj mirënjohjen e tij që të fitoj edhe të tjera. Perëndia ka sedër, dhe kur shes se jemi mirë njohës për të mirat që morëm, dhe na jep hirë më tepër nga ajo që ne imaginojmë. Duhet të përpiqemi për shpëtimin tonë, të dashur vëllezër dhe motra. Dhe më thënë, qëllimi i njeriu nuk është thjesht martesa, por përsosmëria e tij shpirtërore, të mbërri nga sipas ikonës në sipas shëmbulltyrës, të realizoj gjendjen e lumtur të hyjnizimit. Nuk duhet t'i kufizoj më interesat vetëm tek martesa, por t'i zgjasim edhe më atë ansaj. Mendja jonë duhet jetë e kthyer tek Perëndia. Le të përpiqemi të pastrohemi që të shpëtoj gjithë familja. Martesa duhet të ndihmojë në shpëtim, sepse ajo që nuk ndihmon në shpëtim, s'është e bekuar. Por kaq për sot në këtë emision të dashur dëgjues. Ne do të vazhdojmë në emisionin tjetër të flasim sërish për temën e martesës me një nëntem të saj që e anonsuam në fillim të këtij emisioni, duke folur për zënien e njeriu dhe ndoshta do prekim edhe temën e abortit gjithashtu. Pra deri atëherë, miru dëgjofshim. Dëgjuat emisionin Bashkëkohorja dhe e përjetshmja.